Sporton. Është një emision sportiv me sportet të shumë ta, me sportistë jashtëzakonisht sportiv. Sporton. Të cilët me shumë sportivitet do të shpërfaqin aftësitë e tyre sportive në për sportet respektive. Sporton. Sporton. Shtunë e dile. Check it out. Mirë se vini në kuadër të intervistave në Sporton, në Urban FM në 103.5 dhe 105.5. Natyrisht mund të na shihni drejt përse drejti edhe në faqen tonë në Facebook dhe në YouTube. Sot do diskutojmë me drejtorin e sportit në komunën e Prishtinës, së fundi e ka marrë këtë detyrë, është Kushtrim Ushica, ish sportier, natyrisht një figurë e njohur sportive në vendin tonë. Kushtrim, mirë se ke ardhur dhe fillimisht urime për postin si drejtori i sportit në komunën e Prishtinës. Mirë se u gjej, Jone, falendet për ftesën, është kënaqësi të jem këtu, jo për herë të parë. Po, tash po me një bisedë pak më ndryshe. Je i njohur, po mendoj, me pjesën e kësaj tash pune që po e bënë, sepse ke qenë në komunë, por në një detyrë tjetër. Qëfar përgjithësi e ka tash kjo për ty, Kushtrim, me i prikti kësaj dege që është shumë e rëndësishme, edhe po shihet që këto vitet e fundit edhe kolegë që kanë qenë në këtë pozitë kanë jepni energji mbase që kanë qenë edhe vetë sportista, sigurisht edhe jeti. Po tash për mua është një përgjegjësi tjetër, me një ambient të njëjtë, të cilën isha më përpara. Kjo më ndihmon që të paktën ambientimin ta kem sa më të shpejt. Anën tjetër përgjegjësitë tash janë mbi mua dhe sigurisht bashkë me ekipin aty që edhe e një, do të mundohme që ta menagjojmë sa më mirë këtë drejtori, është një drejtori shumë interesante dhe sytë janë sigurisht nga sporti, jemi një popull që e dojmë sportin, mirë po ajo që ka kemi për qëllim është përveç infrastrukturës, është edhe të jemi më afër edhe më pranë qytetarëve që të mund t'i afrojmë ka sporti, të aktivizohen në sport, në gjithë përfshirje, pra është ajo segmenti cilën neve jemi të fokusum. E përmena që kanë qenë drejtor tjerë më përpara që sigurisht edhe për ta kom fjallë të mira për punën, angazhimin që e kam pasë. E the shumë mirë pravim nga fusha sportit dhe po besoj që është ardhë kjo standard në këtë drejtëri dhe mendoj që të vazhdoj tutje, mos të kemi këthim rapa, veç të rritët standardis dhe herë më shumë, duke pas në pozita njerës të duon që punojnë vullnet shumë dhe kjo i vjen natyr shumë, sepse vim për i botës sportit. Edhe i din, sigurisht ato kërkesat dhe nevojat që e ka një sportist. Kushtrim, sigurisht me marrë në kësoj pozitje i kevnu disa qëllime, cilat kanë me qenë do shta disa gjana, cilat kimi e prioritet që dëshiron me imbet komunës, me imbet Prishtinës, me imbet sportistave, qytetarëve të Kosovës, po flasë edhe në aspektin e infrastrukturës, po ndoshta ndo një plan programi që ndërlidh, nuk e di shkollat e mesme, apo diçka tjetër. Nëse ki diçka që edhe pse thash veca ke marrë detyrën, po sigurisht që ka diçka që e ke mendua dhe sa ke qenë pjesë e sektorëve në komunë. Është një periudhë ku si mandat që kemi për para është deri në vitin e arshëm, prafërsisht në fund vitit arshëm dhe normalisht për këtë periudhë duhet bëjmë një pun të mirë, edhe pse shkurt mos të harrojmë këtë vit veç ka qenë një planifikum, e kam gjetë një farformet gatshëm dhe po mundona që ato procese që kanë fillu ti qaj deri në fund. Po një kosisht tash jemi edhe në periudhën ku planifikojmë bugjetin e vitit arshëm dhe aty unë mund të kem ato ndërhyrjet e mija, propozimet e mija, që bashkarisht edhe me kryetarin e komunës, me kabinetin e kryetarit, do të tentojmë që të kemi investim të koncentrojmë të sportim, të bugjetin të koncentrojmë ka sportim më shumë, të jetë si top prioritet, edhe për shkakun që në 2030 kemi lojrat mediterane, mezëtare, këtu në Prishtinë, prandaj edhe duhet bëhet një planifikim i koordinuar me planifikimin e përgjithshëm të asaj se çka do të bëhet për lojrat mezëtare.
normalisht duhet po mundësin, e kom pas gjithmonë kështu si prioritet të aktivizojmë ligat e shkollave, që është një prej prioriteteve dhe ideve që janë domosdoshme për përfshirjen e nxënësve, studentëve në liga shkollore, shkolla të mesme të fillore, e kam fjalën, edhe që në atë mënyrë ti aktivizojmë rinin, ti japëm atë shpirtin e kompetitivit, të jenë garus dhe ndalë nga dalë edhe për ty njëftë të kryojmë talent, të zbulojmë talent në mënyrë që të shërbejmë edhe për sportin elitar, sepse prej aty unë mendoj që nxjerrën gjithë talentët, shumë kush edhe prej duke fillu pej me edhe shumë të tjerë që i kam njoft, fillimin e kemi pas në për lagje, në për shkolla, prandaj duhet ta rikthejmë këtë frym edhe e dim që kemi me të vërtet një popull që kemi një gjend të mirë për sportin, kështu që rini kemi, duhet të shërbejmë për të nxjerrë më të mirën. Normal mi kanalizu, sepse do të përbesoj edhe me sill pak atrakcion që me i tërhek ndoshta talent e mshehur në sportet e ndryshme. Kushtrim e di që ke qenë pjesë e shumë gjareve në fakt, qëfar do mënyre, cilat janë zhvilluar në Prishtinë dhe dim që Prishtina është zgjedhur se qytet i sportit. Po në rafshin ose prej synit tënd, ka pasur në gjare jashtëzakonisht të respektuame ndërkombëtare. Une që ka këmujnë me pa, disa për tyre, ose palestra, ose dhe ambjent ndryshme, jenë bërë shumë improvizime. A kemi nevoj për infrastruktur të re, po flasë të ndërtume, sepse krejtojnë trashegimi që i kemi pas prej viteve të tëra, edhe në të si vetë sportis, për shamull, stadiumin, apo dhe palestrën e palatit të rinis, pra jenë diçka që i kemi trashegu më herat. Ke pa, ose ke identifiku nevojen për diçka specifike, ndoshta për një palestrën multidimensionale edhe një fush të rejtë futbolit me standardet të nata. Natyrisht që kur nuk është bol për sportista, apo e në identifiku këtu edhe në këtë kanë që shjeti, po edhe më herët si ishtë sportist. Po flasim pra për kryu qytetin. Fatkeqësisht, aja që po thu, Joni, është të vërtet, neve kryesisht i kemi trashëgu këto objekte sportive, aja që kemi mundur me bo dhe rritashën, bo vetëm disa ndërhyrjet vogla, renovime, edhe janë pa mjaftushme për të jep hapsin gjitha sporteve. Pallati i Rinis fatkeqësisht është gjysmak, me që salën kryesore, salën e madhe të pallatit vazhdojmë ta kemi pashfryzueshme. Është për folë që do të bëhet një investim, është ndarë një buxhet edhe për ministrisë, uroj kjo të realizohet. Do të ishte me të vërtet një shlirim i madhë për shumë sporte. Anën tjetër, shumë klube sportive është dashtin detyru të shfrytëzojnë salat e shkollave që të paktën stërvitit të bëjnë në ato hapësira, ku normalisht për sporte elitare nuk është e mjaftushme, nuk i plëcojnë edhe gjitha kushtet. Tash me që jemi në qëtë ko ku investimin në sport është i pashmangshëm, atëherë mendoj që edhe do të bëhen investimit e duhura, atë infrastruktur do të gëzojnë klube sportive të kryeqytetit edhe pas përfundimit të lojrave. Andaj, atëherë mendoj, është faktikisht kemi pritë që të vija një organizim i tillë për me u bo një investim, shpresoj me u bo një investim i duhun për sportin total. Saj përket të fushave sportive, ato të futbolet, jemi mundu këto që janë egzistu se me i undimu me naj tribun, thëja se në shumicën e këtyre veç kemi fillu me tribuna, janë
janë në faza dyta, treta, do më thonë, përfundimtare, varsisht pej punëve që shkanes në ato fusha. Një stadium tjetër të nivelit ndërkombëtar është për momentin nuk është se kemi bënë një buxhet ose një plan për me bo diçka, veç se diskutime jone njerë. Propozime, natyrisht, normal se është edhe koste e madhe. Po është një salë multifunksionale cila është fillu shumë më atë edhe në mandatet të tjera të kaluara. Ajo është planifiku buxheti pa të më pas një fazë ku një propozimet e projekteve që ka kalu si fazë është për zgjedh një, pastaj përfundon mandati, vjen një pushtet tjetër i cili tenton me ndryshu diçka nga ajo, sepse ka një ide tjera, qoftë edhe të projektit, po qoftë edhe të lokacionit, sepse fillimisht u mendu te stacioni autobuzave, është duke u diskutu edhe është zhvendos si lokacion më bo në ambientet e Bërnicës, ku atje po planifikohet bëhet një investim më i madh si fshat olimpik. Kështu që me realizimin e gjithë këtyre, në të ardhmen unë besoj që do të ketë infrastrukturë të bollshme për sportistët, për klube sportive, e që e theve ti nështë të bollshme nuk kanë me qenë asë njëherë, gjithëherë nuk është njoftushëm, duhet të tentojmë që të kemi sa ma shumë ambiente sportive, po ashtu për mendimin të amjën të nevojshme minimumi dhe 2-3 sala multifunksionale, por jo të nivellit kategorive të larta, po të jenë për nivel lokal apo vendor, që të paktën të lirohet hapësira e pallatit rinis, sepse aty është e pamjaftueshme për shkakun se kemi edhe ndeshjet e kombëtarëve të atyre sporteve që kanë nevojën e sallës, edhe klubet e Prishtinës, po dhe klubet tjera të Kosovës të cilat kanë paraqitje në nivel ndërkombëtar. Po du me bu një krasim, kushtrim në kun, kur e kun të sportes, diskutum pak shtu para intervistës, kushtet po besen, do shta janë kun edhe matë këshia, po nuk ka mungu themi dhe vullneti edhe rezultatet. Këtu, ku mendën që po qalën sporti Prishtinës, sepse të ndërlina, ose po e bëjme një arpytjen, po shqie që në vitet e fundit, futboli, basketboli, po flasim për sportet ma popularizume në vendin ton, nuk është që jënë duke bo adalimin që shë kam bo generata juj, duke dalë kampionat, duke qenë klubet matë mira në vend. Qysh mund është me bu një farë analize, pse pëndodhë kjo, a ka mos interesim, ka rënë interesimi për sport në kërë qytet, pak mu me dhona një kritik, ka shumë gjarje, kushtrim cilat edhe veti për cili si announcer ose si prezentus, nuk ka entuziasm, vinë vetëm e shikun dështë asë si në televizor, nuk ka një farë gjallërije sportive që maherë atë nësif mi kur këmë shume po një ndeshe futbolës e basketbolit, gjithë kanë qenë një farë fryme, kanë jepë edhe atmosferë për lojtarë që është shumë rëndësishme. Pra, e buna një pytje pak ma gjatë, po ku me ndën që jena të qalu si kryë qytet këto vide dhe fundit? Po, jënë pytje me venë dhe vrejtje një kësisht me venë për ato që a thu. Klubet e Prishtinës që bartin emrin e kryë qytetit, ato me tradit dhe ato që e kanë thonë fjallin e fundit them në sportet e tyre, për shembull futbolu dhe basketbolu, me që edhe vetë i përmende, jënë kanë qenë dy klubet të cilat nuk e kanë pas diskutim titullin, thjesht kanë mund me humë titullin në momentet fundit, apo menaj, sepse futbolu nuk është absolut, edhe sigurisht që nga njëherë edhe mund të qalosh, mund të gabosh gjatë rukëtimit, mirë po jo në atë masë, si kur që pëndodhë tash
me klubet tona qytetit. Kam fillu të qyteteve tjera të jenë më lartë në nivel edhe të qoftë organizimit edhe të sukseseve. Te klubi i futbollit Prishtina, aty ku i kom kalu shumë vite, besoj që ka qenë është edhe shkak i një tranzicione që është duke ndodhur dhe periuda para se të ndodhë tranzicione ka qenë është një periud ku veç fillun të paknasit ose mos koordinimit mes aksionarëve, gjë që e pruni edhe erdhe deri te ajo ndamja apo definimi për të marë frenat apo timonin dikush krejtësisht tjetër. E tani që jemi në këtë fazë, po shoh lëvizje interesante në klub, të cilën është ta rezultatet do t'i shohim shumë shpejt, ato normalisht në këto rrethana nuk vinë për njëherë, me rëndësi është me pas një bazë qëndrushme dhe të menohet për afatgjatësi. Këtë pak të në këtë përshtypje kam tani për tani. Pastaj ajo sepse nuk është ajo entuziazmi edhe të pjesa e shikuzve, të pjesa e opinionit futboldashës ose sportdashës. Unë mendoj që tash si krye qytet që jemi ka përzimje të qytetarëve, ka edhe qytete tjera që vinë. Pa tjera është për shembull 3000 persona. Ana e PR-et cila duhet edhe të rëndësishme e që nuk dyshoj tash e mas që për këta do të kujdesesh edhe të janë me angazhimin tënd. Në publike, në regull, se kërësh, po, du me jep maksimumin. Në është nuk abova se vona, po... Jo, është zërtare, këmë qenë në përgjit. Me që mora si lajmë dhe u gëzova për vete, prandaj... Po, kemi pas edhe, po presim po vësë shumë shpejt edhe vizitën në klub me qenë. Pas jemi të klubin ndërpreva, është një status ende i pasqartë për ndeshit si vendas që i ka Prishtina. Këto për pyetjen se gazetar, jo si zyrtari i klubit, qysh është gjendja, cilë është statusi, kushtrim sepse e di që është përmtu që të ketë edhe një zyre në kullat, si që njëta e pjesa e stadiumit. Qysh është statusi, a ka me mujtë me zhvillu Prishtina ndeshet si vendas në Fadil Vokri, edhe a ka diçka konkrete në këtë punë, sepse jemi pëthuj se nën ditë para fillimit të sezonit, të rijavë në ashme tashme? Po, është një kontrat mes Komunës Prishtinës edhe Federatës Futbolit, e cila i jepët në shfrytëzim për mirëmbajtjet dhe një menaxhim pjesë të rishëm të stadiumit. Kjo për shkakun se Kombëtare e Kosovës për momentin e ka vetëm një adresë ku mund të zhvilloj ndeshjet e tyre dhe si pasoj e saj edhe është bo kjo marveshe, po anën tjetër në këtë marveshe është përmende dhe është si pik e marveshës që Prishtina ta këtë hapsirën e vetë për të shvillu ndeshjet si vendas në Prishtinë. Në të kaluarëm se ka ndodhë, nuk është se kam qenë në gjare edhe mund të adi sakt mirë, po arsëtimet kanë qenë për shkak të fushës të rënduar të kërë qytetit të Fadil Vokrit, pra e kam pa mundësu të shfrytëzohet edhe pej Prishtinës, me që dëmtimi veç thuaj prezent, mirë po ishte rreziku për dëmtim edhe më të madh, i cili pastaj ja pa mundësonte edhe Kosovës shfrytëzimin apo zhvillimin e ndeshjeve në garat për kualifikime. Tash që është bo kjo investim, është bo një investim i cili është më i qëndrushëm, më i menaxhueshëm, më i mirëmbajtshëm,
dhe po shpresojmë që e përballon edhe Prishtinën të zhvillojnë ndeshjet e tyre. Shpresoj që kjo mos të ndodh, po më nej, të ndodh pa tjetër që Prishtina të luin ndeshjet si vendas. Kjo ndoshta është edhe arsye se po kthehemi te shikueshmëria, kjo është edhe arsye se ajo periudha kur Prishtina se ka gjatë do kohë që luan jashtë edhe gjatë renovimit kur ka ndodhur edhe tash sa herë kjo shkputja që është bo i ka shkput edhe tifozët ndoshta emocionalisht pak me klubin. Është pa tjetër mu rikthy klubin në stadiumin e vetë, aty ku identifikohet edhe vetë stadiumi me klubin e Prishtinës. Jo vetëm Prishtina me stadiumin, po edhe vetë stadiumi identifikohet me ngjyrat bardhë e kaltër të Prishtinës. E thatë që është bo edhe një vendim për me u shfrytzu edhe një ambient hapsir, i cili po. Një hapsir e cila ka qenë si hapsir dhe në të kaluarën e shfrytzuar nga klubi Prishtinës, pra administrata, zyret e Prishtinës kanë qenë po në atë pjesë, pra është ajo kulla e krahut të majtë të perëndimit, do të thonë në drejtim të veriut nëse në gabaj. Aty është lëshu një vendim, shpresoj që shumë shpejt edhe të bartën, do thot me zyre Prishtina aty të konsolidohen, t'i bojmë punë të tyra si është mas mire, besoj që i lecohet edhe funksionimi i klubit. Pa tjetër, sepse nuk ka ku një pikë ku mundë me i bo naturisht edhe ato takimet edhe mbledhet e ndryshme për funksionimi. Për koordinimin e punëve. Po punohet, po mendoj për mes telefonave dhe gjanat tjera, kështë që masë qenë ka vendimi, po besoj që nuk ka ndë një qështë. Komo kujdes, për kujdes që kjo me ndodhë dhe normalisht me që është si hapsin po theme pashfizushme ajo ti kthehet Prishtinës edhe të vazhdoj me punët. Mirë, po dalim pak edhe për me përfundu pjesën e intervistës. E the që është një mandat i shkurt ose i vazhduar prej më herët, dhe thotë kjo pjesë ku edhe u thejsh drejtorinë e sportit. Një sportist i krye qytetit, po bëse duke ditë tipin e njëre që e përse që dyrë të zyrës tonë e në hapër për qëfar dhe diskutimi edhe mundësi që mundet edhe i kjeti në duar për me ndihmu qëfar dhe loj klubi sportisë, sepse tash është edhe miratu ligji për sport, i cili i klasifikon do gjana dhe sigurisht edhe juve u aletësëm punën edhe në aspektin për me financu, për edhe me ditë statusin, sepse kemi pas shumë probleme me disos tem klube dhe organizatat cilat jenë kunë ndështë edhe fiktive. Pra, qysh ka me qenë qasja e kushtrimit për sportistat e ri, për gjithë sportistat e kryshtetit? Qasja ime prej ditës të parë, kur edhe ka marrë rol në drejtoritë sportit në pranë Komunës Prishtinës, ka qenë, më thonë, shumë, sigurisht fillimisht mitësore, dera ka qenë në hapën gjithë një. Këtë dhe të vazhdoj tashmë edhe me një vullnet edhe matë madhë që t'i kem ofër sportistat, punëtorë sportiv, përfaqësues të klubeve të cilët për çdo breng, për çdo kërkes apo çfarëdo që kanë si ide për të quajtur sportin e tyre për para, unë do të jem aty dhe normalisht me gjitha mundësi që do t'i kemi, do të mundohem që të jem të jau zjas dorën për të shërby në të mirë të sportit. Tash, normal e the që është mandat i shkurt, por unë e shpresoj kjo mos tjetë nështa edhe fundi i punës të mirë në drejtorinë e sportit, qoftë një vazhdim i njëjtë i qeverisës edhe për një mandat tjetër, po qoftë edhe kushdo që vjen të jetë shumë i qasëshëm ndaj klubeve sportive, ndaj sportistëve dhe të mundohet
të mundohet të jetë në shërbim të tyre çdoherë dhe normalisht me bo më të mirën për sportin e vendit. Do të thonë kjo është ajo që e kam si mesazh qoftë edhe për veten edhe për kushdo që vjen mas. Faleminderit shumë, kushtrim e di që sidomos tash këtë periudhë të presim punë për me organizuar me vazhdu angazhimet që i ke, të urej shumë suksese në aspektet kur ka diçka që është shumë e mirë për me u publiku edhe me ditë lirësht derën e urbanit tash mësove se kena ndrë lokacionin me nda me neve dhe me dëgju së shikus tonë për me ditë për materijat e sportit. Shkështë faleminderit shumë dhe të urej shumë suksese. Faleminderit joni për ftesën sëtë, faleminderit për edhe ato nga dëshmërin për me pas një derë të hapën edhe në këto për të bo diskutime të transportet, në të mirë të sportet, edhe nuk di nëse ka në ambient ma të rrëshëm edhe ma komod për me trajtu temën e sportet, pas këtë bo dhe këto një ambient shumë të mirë, ju uroj juve suksese edhe punë të marë. Faleminderit, sigurisht do të qemi shumë shpejt edhe po besoj në vizitën që të presim edhe në klub. Ishim me Kushtrim Mushicën, drejtorin e ri të sportit në komunën e Prishtinës, me cilin diskutuam natyrisht për punët që e presim, por edhe ato që ka i pret edhe nga klubet, nga investimet që i bën edhe komuna. Kasoj për këtë kësaj interviste.